Born in 90s është nisma më e re, një projekt që do të shpallet nesër në fakt në kuadër të 25 vjetorit të rënies së regjimit komunist. Nesër apo sot, Nela? Sot. Okej, okay, sot jemi në ditën më të saktë. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Kemi në studio koordinatorën e këtij projekti, Nela Godolën, dhe gjithashtu edhe Matilda Alkun, asistentën e projektit. Tashi përshëndetje dhe mirëmëngjes. Çfarë është konkretisht? Mirëmëngjes një herë. Mirëmëngjes. Mirëse u gjeta sërish. Po, me shkas, në me kjo nisëm, si që theme të drejt, born in the 90s, lindur në 90-djetën, le ta themi, explore the past, create the future, zbulot shkuarën për të krijuar të ardhme. Me shkas, nga 25 vjetori i lëvizjes demokratike, ardhjes së demokracisë në Shqipëri. E them një qikë si me rezervë këtë, sepse demokracia vazhdon që tjetë akoma e brishtë. Është rrugës akoma, pra akoma s'ka arritur, ta mamë si shduhet, por që, okej, okay, duke marë shkas nga kjo gjë, pra i gjithë viti, le themi 2015, mund t'ishte shpallur si viti demokracisë. Dhe duke marrë shkas, po, një vit ku ne të përkujtonim një sër gjëra që kanë ndodhur dhe që bën të mundur ardhjën e demokracisë, se nuk erdhi kështu vetëm. Dhe duke marrë shkas nga kjo, instituti që unë drejtoj, Instituti për Demokraci, Media dhe Kulturë, mendoj që do të ishte arsyeshme që të shpallim një konkurs mbarkombëtar, ai u drejtohet të gjithë të rinjve shqiptar që jetojnë brenda dhe jashtë vendit. Por thjesht para apo të lindur, pas në kjo është ajo. Thjesht të lindur, në fakt ideja fillestare do ishte të lindur fiks në 1990-ën, por kjo do ta kishte reduktuar pak si shumë, le të themi, moshën e të rinjve dhe numrin e pjesëmarrësve. Kështu që ne menduam të lindur në 90-ën, që unë personalisht mendoj nga viti 1989 deri në vitin 1999. Pra është 10 vjeçar i cili është ka lindur dhe është rritur në demokraci dhe i vetë që kujtesa që ai ka për të shkuar është një kujtesë e cila ka ardhur, pra për regjimin diktatorial që ne kemi kaluar, është një kujtesë e cila thjesht është mbrojtur, është bërmosur, le të themi, nga rrëfimet në familje, në rasti më të mirë, nga media pak a shumë, shumë pak nga librat në shkollë, pra shumë pak në shkolla, kaq. Pra është një brez. Dhe çfarë synon konkursin? Konkursi synon që t'i ftojë të gjithë të rinjt, shqiptarë të lindur në këtë periudhë, që ata me anë të mjeteve kreative që ne kemi aty, me anë të ESE-s, pra është ndarë në tre kategori, me anë të ESE-s, të punëve të ndryshme me video, me audio, në multimedia dhe me anë të arteve figurative nëse duan, instalacioneve të ndryshme, thjesht ata të mund të reflektojnë për atë që ka qenë, pra për rrugën që ka kaluar Shqipëria për të ardhur sot ku është këtu. Dhe ndajesh edhe në këtë demokraci të brisht. Po, unë shpesh po gjithsesi është demokraci, në krahasim me kohën ku unë edhe ju mbase, të pak në Liani ka jetuar. Dal, unë shpesh bëj shaka në mëngjes me pranverën, se pranvera është e pas 90-s. Dhe jo se me pas 90 u son. E mirë. Okej, okay, aty në kufi të 90. Jam në kufi, po jo e pas. Okej. Okay. Për shkak se shumë pak din brezat, sa më të rinj bëhen, shumë pak din. Çfarë prisin, cila është prispuria? Çfarë t'ju sjellin? T'ju sjellin joshën nga të tilla tema? Atëherë do thoja që un kam lindur në korrikën e 90-s. Okay. Kryesisht në ditët kur ka ndodhur eksodi i në muaj me shenjë. eksodi ambasadave. Edhe kjo mbase ka qenë edhe arsye pse un kam një vokacion personal ndaj këtyre ngjarjeve, por kryesisht miqtë mi edhe trint nuk dijen shumë, ose nuk e kujtojnë shumë ato vite, ose nuk janë edhe aq të interesuar. Zakonisht të rinj që nuk vinë nga familje, po themi të përsekutuarish, apo që kanë qenë sensitiv ndaj këtyre temave, apo që familjet e tyre nuk kanë qenë elitarë në këto lëvizje demokratike, nuk janë shumë të interesuar. Është një temë që vjen fikse dhe më hapje në dosje, vëmë? Që ka një zhurmë të madhe për këtë çështje. Po s'do thotë se ka lidhje me atë, sepse të lindurit në 90-ën për fat mirë, le të themi nuk s'ka lidhje fare me çështjen e dosjeve, por mbase në këtë aspekt nuk është fare keq që ju i sillni në një lloj korrelacioni që të dyja, sepse unë vetë personalisht mendoj që 25 vite nuk janë shumë për të bërë një lloj, po themi, për të bërë një lloj katarsis edhe për të bërë edhe një lloj pastrimi të shoqërisë. Pra duhen shumë më tepër vite, sidomos për një diktaturë kaq të egër siç ishte Shqipëria. Kështu që brezi i atyre që kanë lindur pas asaj kohe dhe që unë shpresoj dhe besoj nga takimet që kanë pas me të rinj deri tani, edhe në kuadër të këtij projekti dhe të tjerëve, që janë shumë më të pakompleksuar për të ardhmen dhe ata mund të jenë ata të cilët mund të kërkojnë gjyshërvet e tyre
çfarë bëre ti atëherë? Kush ishte roli i yt atëherë në këtë diktaturë? Ose po themi prindërve pak më vonë, ëh, po, se kush është mendimi? Po ngritën këtë pyetje kam frikë se marrin përgjigje se po dikur ti jeni sigurt që dikur kjo pyetje do ngrihet dhe shpresa ime është vetëm ky brez është i pastër mjaftueshëm dhe neutral mjaftueshëm, le të themi më tepër. Dhe i ftohtë. Kur them neutral, pra tërësisht objektiv të shpresojmë, i ftohtë dikur që të ngrej këtë pyetje të rëndësishme. E cila me hapjen e mirë, është miratuar ligjidosje, po nuk është se ka filluar akoma hapja, pra ky është një proces. Po, të shpresojmë që do të hapen dosjet sa më shpejt, sepse patjetër që jam shumë e sigurt që aty do ketë pyetje nga të rinjtë. E njoh këtë përvojë në Gjermani shumë mirë. Pikërisht duhet të dalë. E bëjmë edhe përpunimin e së shkuarës me nëpërmjet kësaj mënyre se ne sot e kësaj dite po të hapësh të gjitha gazetat që ne kemi mbi tavolinë, kemi dosjer pafund se çfarë i tha Enveri Nexhmies apo Mehmeti Kadriut, të tilla gjëra kanë interes akoma. Ndërkohë që unë nuk do thosha që kanë interes, pra unë do isha i kujdesshëm me këtë fjalinë, por megjithatë ju keni shumë të drejtë se ju shikoni thjesht se çfarë japin gazeta dhe të rinj që ne po flasim në mos vet shkojnë në stend ta blen se jam e sigurt që nuk shkojnë ta blen gazetën për të gjë, po mund ta ke nga gjyshi, nga prindërit mund ta ke në shtëpi dhe shfletojmë. Unë prap nuk jam e sigurt se s'kemi statistika dhe s'kemi as le të themi sondazhe nëse i do njëri këto tema që vendosen atje. Për mua është një abuzim i pastër me lirinë e shprehjes, vendosja në faqet e parë të gazetave e kësaj teme është një temë cilën unë e kam prekur shumë, nuk dua që t'i kthejmë sot. Por, do me thënë, ju thatë një gjë shumë të drejtë. Ajo fjalia kyç ishte... Nuk e sigur i rikthejmë për të mbushur faqet e gazetave më tepër se sa ngjallin ende interes. Ose nëse s'do kishte interes, nuk do t'i shkruan të njëri ka përshkrimi. Nuk e besoj që interesi është aq i madh. Okay. Absolutisht. Unë besoj që mediat vetë edhe ato ndjekin një agjend të caktuar, tani duhet zuam futem në teoritë të gazetarisë tani se përse disa media se nuk e bëjnë të gjitha mediat. Pra s'mund të fusim të gjitha mediat, të gjitha gazetat, të gjitha televizionet. Po ka disa specifike të cilat këtë temë e rimarin dhe njëherë për nostalgjikët, e pakët që mund të jenë aty ose për interesat e tyre thjesht komerciale, sepse ata mendojnë që mund të ketë një interes. Po t'jeni të sigurt që kush i lexon këto gazeta nuk është brez i ri. Dhe Noljani tha një gjë shumë të drejtë, e cila ishte që me anë të aksioneve të tilla, me anë të nismave të tilla, në fakt ajo që unë synoj që nuk e thash në fillim indirekte, por që ju e kapët me drejtë, është një formë reflektimi për të shkuarën. Pra gjithë kjo që bëhet është në fakt të mendojmë për sot dhe për nesër, po duke reflektuar për të shkuar. Ne nuk mund të themi që e njohim dhe ecim të sigurt drejt të ardhmes, kurse dim fare se nga vim, kurse dim fare se ku janë rrënjët tona, ku kanë qenë familjet tona, ku janë ndodhur ato. Ajo pyetja do një përgjigje, pra kjo çfarë ke bërë ti në atë kohë, do vërtet një përgjigje të sinqertë nëse do mund t'i jepet. Megjithatë, e bën më interesant të qenit konkurs, ju thjesht një projekt paraqitje punimi, po që shumë ndoshta për të sigurisht e bën më interesant. Jo thjesht për shkak të konkurrencës, po themi, ose që trin që nxit që marrin pjesë në këtë aktivitet, po edhe fakti që ka disa alternativa multimedia, ka pikturë, ka ese, pra trin është një gjithë përfshirës. Edhe pikërisht për këtë vit u mendua që të ketë disa kategori që të rinjt mund të shprehin kreativitetin e tyre në disa mënyra të ndryshme. Edhe unë besoj që është shumë e rëndësishme sepse ne duhet ta dim, ta njohim mirë atë se nga ku kemi ardhur dhe epokën në cilën kemi lindur, sepse në fund të ditës ajo na formson. Edhe ne jemi brezi tranzicionit, edhe tranzicioni na ka formsuar, edhe vetëm duke e njohur mirë dhe duke patur interes mund të njohim më mirë kulturën politike, si funksionojnë gjërat, edhe besoj që është Deri kur është i hapur konkursi, deri kur lejohet pranimi punimeve? Po, këto janë të dhënat. Shpallja e konkursit, pra le të themi ceremonia zyrtare, bëhet sot në orën 11 të qendra rinore e Tiranës te rruga e Kabajës, në prani të dy partnerëve tan kryesor, që është Ministria e Mirëqenies Sociale dhe e Rinisë, e përfaqësuar aty le të themi nga zonja Gentiana Sula, zëvendësministre, e cila këtë temë ka me shumë pasion. Dhe pastaj nga ambasadori gjerman, zoti Helmut Hoffmann, i cili le të themi të dy këta partnerë që në fillim që kur unë i njoha me këtë projekt që ne kishim, ishin shumë të, do me thënë, me një entuziazm të madh thonin që ta mbështesin projektin dhe vetë sot ata do jenë aty të pranishëm me njësër përfaqësues të tjerë nga OSBE-ja, nga Fondacioni Konrad Adenauer dhe të tjerë, të cilët i kanë qenë në DNA le të themi të këtij projekti ose të projektit të ngjashëm që ne kemi bërë me ata dhe kanë parë që kjo nuk është një temë, pra i skepticizmi që kishim fillim që e kam pas dhe unë që e kam gjatë gjithë kohës, ky skepticizmi
të rinjtë e sotëm, sa do që kanë lindur në ato epokat të re, por janë të rinjtë e teknologjisë, mere me media të reja, kanë interesa kretira, kush interesohet për atë kohë tani që ka qenë atëherë, kush interesohet që tjetë të përpunojë në mënyrë kreative një gjë të ikur. Por ky nuk është projekti jon i parë në këtë fushë, që të arrijmë deri këtu kemi bërë një sër projekte të tjera, Memory Alive, për ta mbajmë kujtesën gjallë në mënyrë kreative. Dhe aty kemi parë që jo të rinjt në mënyrën se si ti afrohesh, se si ti u asil, se si ti bën ata që të reflektojnë për të shkuar, kanë shumë interes për atë. Kanë interes për të marrë. Do të duhet parë edhe në një kënd vështrim edhe më interesant. Po, dhe ata kanë kohë, pra shpallja bëhet sot dhe konkursi është i hapur deri në datën 5 tetor 2015. Pra të kenë kohë gjatë pushimeve, të mendojnë diçka, dhe pastaj, domethënë, ti dorëzojnë ato, do merren këto, do ketë një juri. Ka kriter tjetër? Që duhet plotësojnë? Vetëm të lindur në këtë periudhë dhe të lindur në Shqipëri. Pra, kjo ishte, në këtë rast kjo është, ata mund t'jenë tani student në Itali, në Gjermani, në Finland, ku diun, pra mund t'jetojnë ku duan, nuk ka rëndësi. Por thjesht të kenë kaluar, pra të kenë lindur këtu, të kenë kaluar këtu, le ta themi, pra të kenë pak qasje, të kenë pak lidhje me Shqipërinë e asaj kohe, dhe ajo do ishte shumë, le themi, shumë interesant. Ne kemi shpallur, edhe pse sot është shpallje zyrtare, kemi 10 ditë që e kemi shpallur në rrjetet sociale, tek faqja e institutit www.idmc.al dhe ka pasur dhe ato do thosha, përveç se brënda që ka shumë të interesuar, biles disa kanë sjellë set se kanë keq kuptuar, i kanë sjellë me shpejtësi disa set dhe kanë thënë okay, faleminderit, po keni kohë deri në tetor që ta rishikoni edhe një. Ka mundësi që ata që jetojnë jashtë kanë edhe më të ndjeshme. Ata që jetojnë edhe kjo ishte një lajm shumë i mirë kur na erdhën dy pyetjet e para nga një student që ishte në Gjermani dhe nga një tjetër në Suedi. Nëse ata mund të marrin pjesë apo jo të lindur në 90-ën, po kanë le të themi 4-5 vjet që jetojnë tani jashtë dhe jam shumë kurioze për një bashkim të tillë të rinjve që janë brenda Shqipërisë dhe jashtë Shqipërisë, çfarë në fund çfarë do kemi. Shpallja do bëhet gjatë muajit të tetorit gjerman në Shqipëri dhe do jetë interesante, kemi çmime të cilat do të mbështeten nga MC-ja, Gjerasin ta falenderoj. Për këtë gjë do kemi shumë çmime, do që 10 çmime janë thënë deri tani, mbas ato mund shtohen. Për kategoritë që ne kemi thënë. 10 çmime janë shumë nuk janë. Po. Ne ju falenderojmë, ju urojmë suksese. Me ne dhe shpresojmë kemi sa më shumë ide interesante. Të gjithë të rinjve të lindur 89-99 të marrin pjesë në këtë konkurs. Do të ndalim në pak reklamë dhe do të kemi të flasim për një çështje që shqetëson një pjesë dhe kënaq një pjesë tjetër. Bashkia zmadhohet me hartnere territoriale, fshati i bashkohet qytetit, shkon dhe pas dajtit, me ne në studio dhe deputeti socialist Gjermal Qefalia, vetëm pas pak.